Përshëndetje mirësirë së bashku, vjen transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshtë informative të orës 10 ndaj më spari zhvillimet kryesore. 23 vjeçari Gëzim Sinomati dyshohet se është ekzekutuar me snajper. Mbrëmjen e djeshme në Vlorë ai ndodhi në balkonin e shtëpisë kur u qelua me një plumb në kokë. Policia shoqëron 10 persona. Pas vrasjes në qytet u ndërprer energjia. Policia gjeti të djegur automjetin e autorëve. Njëri nga fëmijët e Bedrie Lokës që u vetëlmua në Durrës ka filmuar debatet me bashkëshortin. Burimet policisë bëjnë të ditur se një video në telefonin e Xhemal Lokës tregon kërcënimet ndaj të shoqes para vetëlmimit. Tre shqiptarë që kanë prerë sulmit fizik në Herceg Novi të Malit të Zi kanë mbritur në shtëpitë e tyre në Shqipëri. Ata dëshmojnë se janë goditur pa shkak nga agresorët dhe se në pasqyrën e makinës mbanin flamurin shqiptar. E rikthehen rreshtet e dëborës në qarkun e Korçës, trashësia ka rritur deri në 50 cm, mbi 600 familje janë pa energji elektrike në 4 fshatra të thellë, kërkohet përdorimi i zinxhirëve në disa akse rrugore. Kryeministri Rama publikoi pamje nga Mali i Thati, përfshir nga rreshtjet e dëborës, se që është mbushur plot me turistë. Sipas tij, kjo zonë pranë liçenit të Pogradecit dhe Prespës ofron një pamje fantastike për të apasionuarit pas natyrës. Roma dhe Atalanta e mbyllën sfidën më interesantë javës së 19 në Serie A, pa fitues duke humbur terren në luftën për zonën Champions. Sa ka që Juventusi e doli edhe njërë në shtesë duke ndjekur këmba këmbës Interin për Kreun në Anglisë, super sfida mes Arsenalit dhe Liverpoolit, nxori fitues ekipin e Klopp në FA Cup. Në ceremoninë 81 të Golden Globe Awards në Los Angeles, fitues absolut me 5 çmime ishte filmi Oppenheimer, realizimi i Barbie, cili pati plot 10 nominime, mori vetëm 2 çmime. Fituesi i madh mes serialeve është Trashëgimia.